Zjarët në vend vazhdojnë të shkrumbojnë hektar të tërë me masiv pyesh, por si pas zëdhënë sytë Ministrisë Brëndshme, Leonard Oli, situata po vjendrit për mirësimit pasi aktualisht janë aktive vetëm 30 vatra zjarëi. Qargu i Shkodrës vazhdo të mbetet më problematiku, ku në të numëron rreth një mëdhjet vatra zjarri. Ma aktivet janë ato në zonën mes pukos dhe mirditës, ku për shkak të terenit të thyrë dhe malor, vështirësojt puna e banorve dhe punojzve të shërbimit për lokalizimin dhe shurje në flakve. Gjithashtu prej dy ditësh në parkon komtar të malit të dajtit janë reaktivizuar dy vatra zjarit të mëdha. Edhe këtu për shkak të terenit të thyër malor, zjarë fikse dhe kam patur të pa mundur në dërhyrën nga toka. Për këta është syje, helikopteri specializuar për në dërhyrën nga ajri i marrë me qera nga Turqia, po kryen operacionet të vazhdueshme për të shuar flakët. Kujtojmë këtu se dy avë më parë në malin e dajtit, është diekur pjesa më e madhe e pyllit të priskës. Një situat problematike paracitet në parkun komtar të Bozdovecit, i cili vazhdojnë të jeti rezikuar serëzisht nga zjarëje. Flakët kanë kryuar atje një situatë kritike. Edhe pas ndëryrës së helikopterit turk pas ditën e djeshme, zjarri në këtë park nuk është shuar ende. Zjarri në qarkun e kuksit pare qite në kontrol, por situatë ambetit e rëndë dhe me zjarri jesh kontrolit në bjeshkët e bardocit, ku për shkak të terenit me aftë vështirë edhe këtu kërkojnë ndërhyrëja nga ajri. Djegje e pyjevi si pas e ekspertve nuk ka vetëm kosto ekonomike, po ka edhe një kosto të madhe ambientale, pasi në këto kushte rezikohet seriosisht duke kafshëve dhe shpendve që jetoj në pyjet e prejkura nga zjarret. Si pas tyre, do të duhet një kohë e gjatë që të rigenerojt e gjithë fauna e shkatruar.